Mirëmbrëmje të nderuar shikues. Jeni me edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Në vazhdim ju sjellim titujt kryesor nga zhvillimet e ditës. 12 hetar të Komisionit për verifikimin e veteranëve të luftës shpallën të pafajshëm nga gjykata themelore në Prishtinë. Në rastin e njohur si veteranët e rrethshëm. Protestohet në Prizren një ditë pas vrasjes së Tëriu, të dhunë në shkolla shqetësuese për Këshillin e Prindërve dhe Ministrinë e Arsimit. KQZ-ja vazhdon me verifikimin e votuesve jashtë vendit përmes telefonatave. Analistët vlerësojnë se vota e mërgatës këtë vit do të shpërndahet. Zyrtarët në Washington thonë se janë gati për inaugurimin e nesërm të presidentit të 46 të SBA-ve Joe Biden. Dymbëdhjetëtarët e Komisionit për verifikimin e veteranëve të luftës së fundit në Kosovë janë shpallur të pafajshëm nga gjykata themelore në Prishtinë, në rastin e njohur si veteranët e rrethshëm. Gjykata ka liruar të akuzuarit nga të gjitha akuzat, pasi, sipas arsyetimit, gjykata nuk ka gjetur prova që ata kanë kryer veprën penale për të cilën janë akuzuar nga Prokuroria Speciale e Kosovës. Agim Çeku, Nureddin Lushtaku, Sadek Halitjaha, Shkumbin Demalijaj, Qel, Gashi, Shukri Buja, Ahmed Daku, Rustem Berisha, Faik Fazliu, Smail Elezaj, Fadil Shurdaj dhe Gjavit Jashari janë liruar nga akuza për rastin veteranët e rrethshëm. Në bazë të nenit 364.1.3 të KPP-s, të akuzuarit janë liruar nga akuza pasi që gjykata nuk ka gjetur prova që ata kanë kryer veprën penale për cilën janë akuzuar nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës. Vendim të drejtë të gjykatës për lirimin nga akuzat po e cilëson ish kryeministri i Kosovës Agim Çeku. Unë e veç këtë vendim e kam pritur, s'kam pashkur, dëshim që të dali papajshëm, Të drejtë këtë vendim e sheh edhe ish deputeti AK-s Shkumbin Demalijaj, i cili pati edhe kritika ndaj prokurorisë. Por këtë pafajsi time ja u dedikoj gjithë bashkëluftarëve të mi, ndërkaq për prokurorinë e dim që nuk ka qenë profesionale në këtë drejtim. I kam uru për profesionalizmin e tyre si prokuror, po kjo ka qenë një çështje ushtarake. Avokati Demalijajt Arjanit Koci e cilëson si të drejtë vendimin e gjykatës, pasi thotë se ndaj të akuzuarve u bë gjyqi publik. Për shkak të jo profesionalizmit të prokurorit, në fillim, klienti jemi dhe të tjerët janë linqu, janë ata antemu, na kanë vështirësua dhe neve punën në publik, pra gjithë janë linqu, për një çështje që prej fillimit e kom ditë që do të shpallën të pafajshëm. Koci shton se ka qeni bindur në pafajsin e antarve të Komisionit për verifikimin e veteranve. Komplet puna e Komisionit ka qenë verifikim i aplikacioneve, e ai verifikim është bërë në përmjet vis komandufse, pra kush mund të di më mirë se komandanti i brigadës, apo i batalionit, apo i togut. Në qershor të 2019-ës, gjykata themelore e pati konfirmuar akt akuzën për këtë rast, ndërka vendimin e kishte konfirmuar edhe gjykata e apelit 2 muaj më pas. Prokuroria speciale pati pretenduar se janë rreth 19.000 persona që nuk i plotësonin kriteret për të futur në listën e veteranëve. Nxënësit e shkollës fillore Ismail Qemali në Prishtinë janë rrahur mes vete, ndërkohë që rrahja ka degeneruar edhe në përdorimin e armëve të ftohta, ku njëri prej nxënësve ka therrë me thikë një shok të shkollës. I plagosur është dërguar në Çekukë për tretje mjekësor, por se është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa është shoqëruar në stacionin policor një i mitur që dyshohet të ketë shkaktuar lëndimin trupor. Ndërkohë gjeditës së nxënësit e shkollës së mesme të mjekësisë Luciano Motroni të Prizrenit kanë protestuar pas rastit tragjik të vrasjes me thikë të një 15 vjeçari, duke kërkuar më shumë siguri në objektet shkollore. Pas vdekjes së një nxënësi të shkollës së mjekësisë në qytetin e Prizrenit, prindër përfaqësues të lagjes Bajram Curri, nxënës të shkollave, kanë protestuar në orët e para të mëngjesit duke kërkuar më shumë siguri në objektet shkollore. Për ne si lagje Bajram Curri jemi të trunditur, jo si ne, po të gjithë i territori Kosovës jemi shumë të trunditur. Ju kisha bë apel
apeloj të institucionet, të qeverit dhe kërkojmë siguri nga policia shtetit që tjetë në për shkolla. Për shembull, i ruajnë kishat, i ruajnë çdo betiere e nuk i ruajnë shkollat tona. Nuk ka nevojë mi ruajt ku me ditë se sa. Vilin i trafik, me konë afër shkollës edhe me qarkullu mërë, me qarkullu çdo polic, çdo orë me qarkullu, mi pa tri çka mëjnë. Shoku i shkollës së të riut 15 vjeçar Besfort Tahiri thot se lirimi ishte nxënës i urtë. Ai djalë ka shumë i urtë, ka mësuar, ka ndaj dorë. Po këtu i ka pas faqë shteti, shka pi që janë shkeq, që janë shkeq shkollat, e në konë është ta me thonë 2-3 hera se janë konë. I paguin sigurimat për shkretë, pëse sigurimat si kontrollojnë zonësat, po rrimë veç në për kabinet, anë zëjën atë. Drejtori i arsimit në komunën e Prizrenit shpreson në zbardhjen e këti rasti tragjik. Uroj që së shpeti të ndriçohet rasti dhe të delë në pasë që farë saksisht ka ndodhur dhe të ndëshkohet do rasi. Rasti ka ndodhur në ditën e parë të fillimit të gjysvjetorit të dytë shkollor në Prizren në rrugën Ylber Fanaj në lagjen Baramcuri, ku si pasoje për leshje së disa të miturve, ka humbur jetën një 15 vjeçar, pas lëndimeve të marra nga goditja me thikë në zonës i shkollës e mjekësis. Kështu ka njoftuar zëdhënësi i drejtorisë rajonale të policisë në Prizren, Shaban Osmanollaj. Sipas tij, motivet e kësaj ngjarje të rënd ende nuk dihen, ndërsa dora si i dyshuar është ndaluar bashkë me të tjerët. Dhuna në shkolla vazhdon të mbetet shqetësuese nga Këshilli i Prindërve, por edhe nga Ministria e Arsimit për mosqasjen e duhur të shkollave për t'i raportuar rastit e dhunës. Dhuna në shkolla, si nga ana e nxënësve ashtu edhe mësimdhënësve, po neglizhohet duke mos u raportuar. Ne si Këshilli i Prindërve vazhdimisht i kemi adresu tek organet kompetente ankesat e dhunës ndaj nxënësve apo ndaj arsimtarëve, mirë po fatkeqësisht shumë në rasteve këto adresime nuk kanë marrë përgjigjen e duhur nga organet kompetente. Por për këtë nga policia e Kosovës thonë se raportimi i rasteve është mjaft i shpesht, por jo rallëherë ndodh që ka shkolla ku menaxhmenti i shkollës mundohet të bëjë vetë zgjidhjen e problemeve duke mos i raportuar ato në polici. Kjo ndodh me qëllim të ruajtjes së imazhit të shkollës, respektivisht të vetë menaxhmentit shkollor. Me këtë pajtohen edhe nga Ministria e Arsimit, duke thënë se protokolli për parandalim dhe referim të dhunës në shkolla pak po zbatohet, sado që po punohet në këtë drejtim. Me dhunën shkolli më marr prisë është themelu ministria. Fillimisht dhuna është sankcionuar me legjislacionin fuqi, me ligjet e arsimit për secilin nivel arsimor, me listë inspektoratit. Tani së fundi kemi dhe ligjin për mbrojtjet fëmijëve që ndalojnë çdo formë të dhunës. Edhe pse shkollat të cilat i fshehin këto probleme nuk janë të qasshme për të folur publikisht, ka shkollat të cilat janë shembull sipas mashit për raportimin e dhunës, siç janë shkolla Nazem Gafuri dhe Asim Vokshi. Por arsye e fshehjes së problemeve nga adoleshentët mund të jenë kërcënimet. Këta fëmijë të vazhdimisht në kërcënimet e mundshme se po të raportohet, ne do të bëjmë, do të bëjmë diçka tjetër, ose shtëpinë, ose familje, dhe si të tila rase, zakonisht në besin të pa trajtuara. Si pas Sadikut, këto raste duhet të diskutohen me familjarët apo edhe psikologët, që të mos merën veprime të gabuara nga adoleshentët, si që ishte rasti i djeshëm në Prizren. Institucionet arsimore kanë masa edukuese ndaj rasteve, ndërsa nëse këto janë të papërmirësueshme, mirëqenia sociale inicion procedurë në gjyqësor. KQZ vazhdon me verifikimin e votuesve jashtë vendit përmes telefonatave. Vetëm gjatë kësaj kohe, KQZ-ja ka arritur të regjistrojë në sistem mbi 14.000 aplikime të bashkëdhetarëve që duan të votojnë më 14 shkurt. Në mbledhjen e KQZ-s temë u bë dhe arritja e zarfeve me flet votime nga jashtë. Mbi 14.000 aplikacione të votuesve jashtë kufive të Kosovës ka arritur të regjistrojë në sistem KQZ-ja përmes procesit të verifikimit me telefonata. Por shqetësuese mbetet duplifikimi i aplikimeve ku një person ka aplikuar në 3 adresat elektronike të KQZ-s. Megjithatë, secili aplikim do të verifikohet atëherë kur edhe do të dihet numri i sakt i aplikuesve për votim jashtë vendit për zgjedhjet e 14 shkurtit. Pra në sistem janë të futura gjithsej 14.307 aplikacione për regjistrim, prej tyre 13.130
138 aplikacione është bërë vlerësimi i zotësisë juridike. Gjitha aplikacionet do shqyrtohen, kështu që s'ka nevojë me dërgu të njëjtin email disa herë edhe veç me shkaktu ngarkesat pa nevojshme. Po të gjitha këto aplikacionet do të regjistrohen në databazë, do të verifikohen dhe të gjitha duplifikimet pastaj do të heqet. Në 31 antarësh, temu bë edhe arritja e fletvotimeve përmes postës. Me shpejtësi, pa ndonjë ngecje, pa ndonjë problem, të arrinë në KQZ duke respektuar afatin që ka përcaktuar gjykata kushtetuese edhe që është përcaktuar me ligj. Është vërtet që interesi i gjitha partive dhe i neve këto është që çdo votë që mrrin deri në afatin e përcaktuar të jetë në fond postal. Dita e zgjedhjeve po afrohet, në njëjtën kohë edhe dita e fundit e votave që vijnë nga jashtë, e vetëm as këtu nga Mërgata. Keni parasysh që respektoni ligjet. To pa kohë me fletëvotime jo në marrën gjithmonë me përcjellje të policisë. Edhe jo në ftu vëzhgust e akredituar të subjekteve politike. Tash në shumë raste vëzhgust nuk kanë shprehë interesi me ardhë, po flas për vitin 2019. Ndërkohë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është në pritje të përgjigjeve nga 6 institucione të cilat do të bëjnë verifikimin e më shumë se 1000 kandidatëve për zgjedhjet e parakoshme. Përfshir këtu edhe Këshillin Gjyqësor të Kosovës, i cili do t'rregoj se cilët janë kandidatët që nuk mund të certifikohen për shkak të dënimit të formës së prerë në 3 vitet e fundit. 20.000 shqiptarë jashtë Kosovës shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar në zgjedhjet parlamentare të 6 tetorit 2019. Numri i madh i votave nga jashtë nga njohësit të çështjeve politike në vend po shihet mjaft i rëndësishëm. Fisnik Halimi mendon se me angazhimin edhe të subjekteve të tjera politike në Mërgat, këtë vit do të ketë shpërndarje të votave. Votat e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit kanë rëndësi të madhe, madje shpeshherë edhe përcaktuese të garës për të parin e ekzekutivit. Njohësi i çështjeve politike në vend, Fisnik Halimi, konsideron se ndarja e Mërgatës në parti politike është e dëmshme. Megjithatë, sipas tij, ligjërisht ajo është e lejueshme dhe ata duhet ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të votuar. Halimi thot se së paku 3 parti politike në vend janë mobilizuar në diaspor si rezultat i zgjedhjeve të 6 tetorit të vitit 2019, kur shumica e votave nga jashtë shkoi në vetvendosje. Se si do të shpërndahet kjo votë është e vështirë të thuhet, për shkak se nuk kemi ndonjë matje të opinionit publik atje, por nëse na lejohet të spekulojmë, atëherë besojmë që përqindja që e shpërndarjes në raport me vitin 2019, në vitin 2021 do të jetë ndryshme. Analisti tjetër Lavdim Hamiti konsideron se votat e diasporës kanë rëndësi të madhe sa herë që vendi shkon në zgjedhje parlamentare, vota këto që nga viti në vit janë në rritje. Hamiti thot se kjo u dëshmua në zgjedhjet e vitit 2019, ku nga jashtë ishin mbi 20.000 vota, që të përkthyera në mandate në kuvend është 3 deputet. Fokusi partive politike është drejtuar drejt votave të tyre. Më herët, do më thonë zgjedhjet e vitit 2019-2017, më shumë me angazhuar për votat e diasporës ka qenë lëvizja vetëvendosje. Tashmë e kam parë rëndësinë e tyre dhe kemi një angazhim të Partisë Demokratike të Kosovës, cila po merret me krijimin e degëve të tyre në diasporë. Partia Demokratike e Kosovës pas 10 viteve pushim të aktiviteteve politike ka rikthyer organizimet në shumë vende të botës, kudo ku ka shqiptar. Po ashtu edhe Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë filluar me aktivitete në Mërgat. Ndërkaq, të gjithë shqiptarët në Mërgat që kanë të drejtë vote mund ta shfrytëzojnë atë nga data 2 deri më 12 shkurt. Partia Demokratike e Kosovës ka vazhduar edhe sot aktivitetet në qytetet e ndryshme të Kosovës, duke prezentuar planin e rimëkëmbjes ekonomike. Fillimisht, ata u ndalën për vizitë te familja e kryetarit, Kadri Veseli, e pastaj vazhduan te prodhuesit dhe përpunuesit vendor në komunën e Vushtrisë. Hoxha i takoi edhe veteranët në Mitrovicë, të cilëve u premtoi rritje të pensioneve prej 30%.
Kandidati i Partisë Demokratike të Kosovës për kryeministër Enver Hoxha e gjatë qëndrimit në Mitrovic ka vizituar familjen e kryetarit Kadri Veselje. Përmes një postimi në Facebook, Hoxha ka thënë se mungesa e tij në shtëpi gjithmonë është lidhur me aktivitetin e tij patriotik para, gjatë dhe pas luftës dhe se kur ka qenë në shtëpi me të njëjtën dashuri e përkushtim si për atdheun është përkujdesur edhe për familjen e tij. Prandaj sot të gjithë së bashku e nga çdo anë shpresojmë të shohim drejtësinë sa më parë që Kadriu së bashku me Hashimin dhe bashkëluftëtarët të tjerë të kthehen familjeve të tyre, të na kthehen neve dhe mbar Kosovës, ka shkruar Hoxhaj. Ndërkohë gjatë ditës, Hoxhaj bashkë me Bedri Hamzën kanë vizituar edhe prodhuesit dhe përpunuesit në komunën e Vushtres. Nga aty Hoxhaj deklaroi se ndihet krenar me ta dhe se rimkëmbja e sektorit privat do të jetësohet vetëm me planin e PDK-s. Ne jemi të vendosur që ta zhvillojmë sektorin privat, se nuk ka sektor tjetër i cili mund të krijon vende të reja të punës, i cili mund të arrit ekonominë e vendit, nësë mund të arrisme teritorin, po mund të arrisme ekonominë e vendit, dhe nuk ka sektor i cili mund të arrit mirëqenin në qytetarve, sikur se sektori privat, dhe kjo do tjetë prioritet kryesor i qeverisë cilën do ta udhëheqi unë si kryeministër i Kosovës. Hoxhaj po sot ka takuar edhe veteranët të cilët u premtoi rritje prej 30% të pensionave. Ai foli edhe për mungesën e themeluesve të UÇK-s për të cilët tha se do të kthehen fitimtar nga Haga. Ne jemi të sigurt që të dy do të kthehen fitimtar nga Paçëbardh. Ne jemi të sigurt që të dy do të mbrojnë kauzën e drejtë të luftës tyre, të luftës tonë për liri. Ne jemi të sigurt që në gjykat nuk janë vetëm si emna dhe mbi emna të përveçshëm, por karakteri luftës është para kësaj gjykatës. Sot Partia Demokratike e Kosovës ka zëvendësuar fotografitë e vendosura në muret e objektit të selis qendrore të kësaj partie në qendër të Prishtinës. Aty ku më parë ishin të vendosura billboardet nga fushata e zgjedhjeve nacionale paraprake të vitit 2019, në mesin e të cilave ishte edhe fotografia e kryetarit Kadri Veseli me ish-presidentin e SBA-ve Donald Trump, tani qëndrojnë fotografitë e liderëve të kësaj partie, presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit Kadri Veseli. Kandidati për kryeministër nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Abdullah Hoti, ka takuar sot të rinjtë në rajonin e Prizrenit. Ai paralajmëroi liberalizim të vizave gjatë vitit 2021. Kryeministri në detyrë, Abdullah Hoti, ka takuar sot të rinjtë LDK-s nga rajoni i Prizrenit, me të cilët bashkëbisedoi për sfidat në për të cilat kalojnë të rinjtë. Hoti tha para të pranëshmëve se vendi ka kaluar një vit të vështirë për shkak të problemeve me pandeminë, derisa gjatë vitit 2021 paralajmëroi liberalizim të vizave. Pra do të punojmë shumë që brenda vitit të arrijmë liberalizimin e vizave. Unë ju garantoj që këtë liberalizim mujmë mri vetëm ne, me qeverisin që sapo kemi fillu. E me liberalizim vizave në kuptojnë nuk është veç një mundësi për të lutu, sepse plët njërës kështu e kuptojnë liberalizimin e vizave. Mundësi që me marrë autobusin për Prizren edhe më shku dhe e minem. Hoti prezentoi para të rinjve edhe planet e qeverisjes së ardhshme, të cilën tha se do ta udhëheq Lidhja Demokratike e Kosovës. Aktojmë prioritetet tona, fokusohemi në arsim tek trit, në integrim tyre, në punësim që ndihmojmë të ndërtojnë karrierë. Punojmë shumë që gjatë vitit 2021 të përmbyllim liberalizimin e vizave. Nuk jam duke dhënë datë, por jemi bindu që këta ne mund të arrim, edhe pandeminë do të kalojmë besoj deri në pranverë. I pari ekzekutivit pati kritika për parti tjera për të cilat tha se nuk shkohet në Europë me politika konfrontuese. Me politika që shohin ka lindje, me qeverisje që shohin ka lindje, me politika konfrontuese, nuk integrohesh në Europë. Orientimi jonë është i qartë, propërëndimor, pas një diskutim, kështu kemi qenë që 31 vjetë prej se jemi themelu si parti politike, asë njerë se kemi humë besimin e qytetarëve, kur asë njerë. Ka njerë është rrita e besim, ka njerë është zvoglu, po besimi në LDK-n nuk është humë asë njerë. Të rinjt e pyetën Hotin për investimet në turizm, trashëgëmi kulturore, rini, media e tjerë. Kandidati i vetëvendosjes për kryeministër Albin Kurti, përmes një video mesazhi, është drejtuar diasporës duke u bërë me dije procedurat e aplikimit për të regjistruar si votues jashtë vendit. Kurti u bën thirrje ta ushtrojnë të drejtën themelore për të votuar, pasi sipas tij na ndan pak kohë nga ndryshimi i shumë pritur. Të nderuar bashkëdhetar,
kanë betur edhe 2 ditë për të aplikuar për të regjistruar si votues jashtë vendit në zgjedhjet e parakoshme për Kuvendin e Republikës së Kosovës. Kësaj radhe kemi një interesim të jashtëzakonshëm të qytetarëve të cilët jetojnë jashtë vendit, e që duan të ushtrojnë të drejtën e tyre për votë, të cilën ua garanton dhe mbron Kushtetuta e Republikës së Kosovës dhe legjislacioni zgjedhur në fuqi. Andaj, ju bëj thirrje që ta ushtroni këtë drejtë themelore, e cila ju bën pjesë të pandashme të proceseve vendimmarrëse në skenën politike dhe në përzgjedhjen e përfaqësuesve të popullit në institucione. Na ndon pak kohë nga ndryshimi shumë pritur. Ju lutemi të ndjekni me kujdes të shtuar udhëzimet e Komisionit Qendror Zgjedhor, sepse vota juaj është shumë e rëndësishme. Që të regjistroheni si votues, ju nevojitet të së pari shkarkoni formularin për regjistrim nga webfaqja e KQZ-s. Së dyti, ta printoni, ta plotësoni me kujdes, ta nënshkruani dhe bashkë me një kopje të dokumentit të Republikës së Kosovës apo çfarë do dokumenti që dëshmon se keni lindur në Kosovë apo se keni së paku njërin print me shtetësitë Kosovës ose që ka lindur në Kosovë. Dhe së treti, formularin e plotësuar bashkë me dokumentacionin e nevojshëm, fotografojeni apo skanojeni dhe dërgojeni me email në njërën nga email adreset e caktuara nga KQZ-ja. Të dashur bashkëdhëtar, që vota juaj të jetë vlefshme duhet që me përpikri të zbatoni udhëzimet e përmendurat KQZ-s. Është vendimtare të ndjekni hapat e përcaktuara nga ky institucion i shtetit. Vazhdojmë me lajmet. Pas deklaratave fyese që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i ka drejtuar kryetarit e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj për deklarimet e tij të djeshme rreth bashkimit të Kosovës dhe Shqipërisë, i është përgjigjur Haradinaj duke i thënë se Kosova po kërkon vetëm atë që i takon. Për sa kohë i dukem i rrezikshëm Aleksandar Vučićit dhe Serbisë, jemi në rrugë të drejtë. Mos keni frikë, zotri Vučić, nuk keni nevoj të jeni nervos. Kosova vetëm po e kërkon atë që i takon, ka shkruar Haradinaj mëtej. A i tha se nëse Serbia dhe të tjere dëshirojnë të ndalojnë një referendum mbi bashkimin e Kosovës dhe Shqipërisë deri në vitin 2025, ka vetëm një zgjidhje, dhe ajo është që Serbia të njohë Kosovën si shtet të pavarur. Shikues të nderuar, më njëherë pas këtij edicioni të lajmeve në emisionin politik Debat me Ridvan Berishën, mund të ndiqni intervistën me kryetarin e Nismës Social-Demokrate Fatmir Limaj. E pas intervistës do të ketë vlerësim të saj nga paneli me njohës të politikës. Vazhdojmë me informacionin tjetër. Partia Social-Demokrate përmes një aksioni simbolike ka quajtur riciklim të politikanëve të vjetër, liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Përmes vendosjes e disa parullave në shportat e mbeturinave me fotografinë e Kurtit, përvërsues të PSD-s thanë se ai nuk përbën politik të re të ndryshimit, por riciklim të mendësisë vjetër. Partia Social-Demokrate përmes një aksioni simbolik e ka quajtur riciklim të politikanëve të vjetër, liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, aktivist të PSD-s, gjatë së martës kanë vendosur portretin e Kurtit në kontinjer pranë rrugës, Gjergj Bosh duke thënë se i njëti nuk përmban politik të re të ndryshimit, po riciklim të mendësisë së vjetër. Përmes këtij aktiviteti duam të tregojmë se ndryshimi është politikë e re, nuk është mjeshtri e riciklimit. Riciklimi mbeturinave është ekonomizim dhe ruan ambientin. Mirë po, riciklimi i politikës dhe i politikanëve është ruajtje e gjendjes së vjetër, e cila sot na shpërfaqet si ndryshim. I pyetur për kritikat e vazhdueshme që PSD i ka arkivëve vës, Pireva tha se pushtetin në ardhje të Kurtit e konsiderojnë si rrezik. Pushtetin në ardhje, i cili na konsiderojmë si rrezik, kjo është edhe politika jonë. Edhe për të ardhmen do të vazhdojmë, domethënë të kundërshtojmë gjitha politikat të cilat ne, sipas bindjeve tona, nuk janë të mira për vendin. Policët të shumtë kanë qëndruar në mbikëqyrje të aktivitetit të PSD-s, me po përdallim nga aksioni i fundit nuk pati të arrestuar. Në
Gjatë 24 orëve të fundit, në vendin tonë kanë vdekur 9 persona nga koronavirusi. Pas testimit të 1729 mostrave nga gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, 294 raste kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Gjithashtu bëhet e ditur se gjatë 24 orëve janë shëruar 281 pacient. Aktualisht, numri rasteve aktive në vendin tonë është 5279 pacient. Ndërkohë, në vendet e ndryshme të botës, ka filluar të përhapet variant i ri COVID-19, por ende nuk dihet nëse ky variant ka ardhur në Kosovë. Për të vërtetuar këtë problematik, institucionet shëndetësore kosovare të hënën kanë nisur për Gjermani 30 mostra. Nga IKSHPK kanë bërë të ditur se mostrat janë dërguar në klinikën universitare Charity në Berlin. Mostrat janë përzgjedhur në mënyrë të rastësishme nga rajonet të ndryshme të Kosovës. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka pranuar një donacion me pajisje mjekësore nga Franca, të cilat do të ndihmojnë vendin në përballjen me koronavirusin. Ky donacion përmban pajisje dhe mjete mbrojtëse, si oksigjen gjenerator, oksigjen prodhues, termometre të ndryshëm dhe maska për oksigjen. Vazhdojmë me lajmet. Është vendosur pllaka përkujtimore në vendin ku mbijetën i riu nga Gjilani Agon Musliu. Me këtë rast, familjare student kërkuan drejtësi që rasti i tij të zbardhet sa më shpejt. Plaka përkujtimore me fotografinë e 26 vjeçarit Gjilanas Agon Musliu është vendosur në qendrën e studentëve në Prishtinë, në vendin ku ai u vetvrat 8 muaj më parë. Prindrit e Agonit, derisa kanë shprehur dhimbjen për humbjen e djalit të tyre, kërkojnë drejtësi. Le të shërbej kjo pllakë përkujtimore si dëshmi për drejtësi dhe vetëm për drejtësi. Çdo gjë tjetër nëse shtojmë këtë drejtim, atëherë mund t'i japim ngjyrë tjetër. Aty u lexuan edhe disa dorëshkrime që Agoni i la si kujtim. E shtrejtë është liria. Populli shqiptar është popull i sakrificave dhe ai ka përjetuar vuajtje të shëmta. Ka përjetuar agresionet e pështuesve të shëmt, jeta e ka ballafaquar me sfida të shëmta, të cilat i ka kaluar vetëm fal dashurisë ndaj atdheut. Rinor Kçiku tha se pllakën përkujtimore e kanë vendosur në shenjë solidariteti për shokun. Ftojmë organet e drejtësisë që të merren me rastin se dhe të sharrojnë rrethonat dhe përgjegjësitë të trajtonin sipas ligjit, përgjegjësitë të trajtonin sipas ligjit. Agon Musliu u vetvrat 8 muaj më parë në qendrën e studentëve në Prishtinë, e cila po shfrytëzohej si karantinë për shkak të COVID-19 për të kthyerit nga jashtë. Ndrojmë temë. Pasioni dekadave të tëra të familjes së Morina të rrugovës së Ahasit për blegtorin nuk u shua asnjëherë, ndonëse e vështërsit, sidomos në sinën e dimrit, janë të mëdha. Pajtim me Reshit Morina kërkojnë ndihmë në institucioneve lokale e qendrore që të shpëtojnë 400 krerë del nga ky dimër i ftohtë që po mbretëron këtë vit. Si blegtor, nuk kanë shumë njohuri në dokumentacion se si mund të arrijë deri te subvencionet e grantit. Pajtim Morina anis dhe e përfundon ditën me dele. Tani pajtimi bashkë me Gjagjan ka një numër të madh të baktive që sigurojnë jetesën e familjeve. Tracin sopa janë të moja, i qinë kinë janë gjitho vëllëgjita, të në pjellës. Apo ki problem me tregë? Vala jo, të regi jo, të tregi për në nashkon, në hira si vjetës tregi, po unë nash tala se që shtot. Nevojat për të mbajtur mbi 400 krerë bakti janë të mdha. Në pronësit të tyre ata kanë vetëm 50 ari tokë. Stalla është pa dyere dritare dhe në jetë sa po ka ardhur ky qinq në këto temperatura disa gradë në zero. Kemi në nënvoja të teknika, stalla, mjetra dhe së të kalamoqët samë. Gjagja i pajtimit Reshit Morina thot se gati gjdo ditë shesin qinqa, por për të mbajtur tufat e deleve kanë bartur edhe borgje. Ata nuk ka një huri për të aplikuar për ndim dhe grande. Po që është kinxha ka një përdi të shesëm këtë bëhë 30 ditë muaj, 30 kinxha mongë i kemi edhe kona s'mungna Milani bërë shamëllë. A keni afliku për stallë? Jo.
Pse s'keni aplikuar? Po ti vetë skemi pas përkraje, skemi pas mundësia, skemi pas detyrim më shkurt. Ne jemi mbi çto hajt sa bën të gjoja, na kshëm apo të gjoja. Ne jemi me çet profesor me na këshillu se na gota se nuk dinë as kamë kërku. Ta blegtor shpresojnë se bëria publike e gjendjes së stallës së tyre dhe infrastrukturës përreth të zgjojë reflektimin e institucioneve lokale e qendrore për të ndihmuar biznesin familjar të vëllezërve Morina. Përmbylljes edhe një njoftim. Pas një sëmundje të rëndë, ka ndëruar jetë gazetari Muharrem Ramabaja. Ai filloi punën në Zëri në vitin 1977, që kulmoi me pozitën e drejtorit të Zërit nga 1990 deri më vitin 1993. Po ashtu ai ishte ndërthemeluesi të LDK-s në vitin 1989. Për shkak të pandemisë, varimi do të mbahet në Zllatar me rrethin e ngushtë familjar. Të nderuar shikues kaq për sonte, natën e mirë dhe mirëmbëçi.